Dhe për të folur më tej rreth komentit ambasadores Yuri Kim për mbështetësit e Zotit Berisha, do të lidhemi tani drejt për së drejti me gazetarin Alban Danci. Zoti Danci, përshëndetje. Përshëndetje. Si që dëgjuam dhe në kronikën parardhëse, ambasadorja Yuri Kim ka bërë një postim në Twitter, ku ka thënë se çfarë u premtoni ju votuesve, duke i referuar këtu mbështetësve të ish-kryeministrit Berisha. Cili është komenti juaj në lidhje me këtë? Atëherë, do të diskutojmë disa pyetje ose disa pikpyetje që janë ngritur për qëndrimet të vazhdueshme të ambasadës amerikane në lidhje me personat non grata. Së pari, duhet të ketë një qartësi përfundimtare që qëndrimet e ambasadës amerikane nuk janë qëndrime personale të ambasadorës, po janë qëndrime të politikës amerikane, Departamentit Shtetit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nëpërmjet selisë saj të akredituar në Shqipëri. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shtete që kanë aplikuar për herë të parë dhe mënyrë më funksionale dhe efikase demokracinë funksionale, e cila parashikon ndarjen e pushteteve dhe kontrollin e pushteteve sipas parimit kushtetues që ato kanë aprovuar pas shpallës pavarësisë. Pra çdo të thotë, nëse dikush nga ne ka dilema se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të marrin vendime vetëm mbi baza politike dhe jo vendime mbi fakte konkrete dhe të natyrës demokratike, atëherë ne duhet pranojmë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë modeli më i mirë i demokracisë në botë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk respektojnë kriteret ligjore. Pra, nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë arritur me marrë vendime të tilla për akuza për korrupsion madhor për personat veçantë që tashmë janë me emër mbi emër në Shqipëri, parimisht politikisht, nuk duhet kemi dyshime që diçka qëndron në ato vendime që e marrë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, kjo është qëndrimi i Shtetit Bashkuara të Amerikës dhe shqiptarët nuk duhet kenë më asnjë lloj dyshimi për këtë gjë. Pra, nuk ka shanse në botë që një ambasador i Shtetit Bashkuara të Amerikës të marrë vendime kaq shumë të rëndësishme me mendjen e saj apo me ide apo me forma konspirative si disa po i qarkullojnë të ditë që nga shtatorit dhe mësot. Së jo, base vendime nuk merë, por gjithsesi influencë ka? Zdo politik prodhon norma juridike dhe zdo loj norme juridike garanton një politik korekte. Të pakte në vëndet demokratike për endimore kështu ka funksionuar gjithmonë dhe kështu funksionon. Së dyti ka një pikpyetje tjetër të madhe që tashmë një vrim politike e caktuar në Shqipëri, po mundohet që të justifikoj betejat e saj politike mbi bazën e sovranitetit. Atëherë ne do të kemi parasysh një gjë që sovraniteti për shkak të proceseve ndërkombëtare dhe për shkak të natyrave gjeopolitike, shumica e vendeve e kanë lënë në vullnetin e tyre të lirë sovranitetin për një mirë më të madhe dhe më madhore. Dhe duhet marrim rastin konkret të dy shteteve, të cilat dolën të shkatruar nga luftet parabotërore, dolën të shkatruar nga luftet dytë botërore, siç ishin Gjermania dhe Franca, dhe ata menduan që përmes bashkëpunimit ekonomik, duke krijuar fillimisht komunitetin e Çelikut dhe komunitetin ekonomik, të lini sa do pak sovranitetin e tyre për një të mirë më të madhe dhe madhore dhe përbashkët. Çdo të thotë kjo? Shqipëria është në dy procese mjaft të rëndësishme. Së pari është antare NATO-s dhe sovraniteti jonë lëshohet automatikisht me traktatin Atlantikut dhe Riut, me nenin 5, ku do thotë, nëse cënohet një antar, jenë cënuar të gjithë, pra një për gjithë, të gjithë për një. Pra nuk ka më formë të sovranitetit absolut. Së dyti, Shqipëria po kërkon me çdo kusht dhe po ndron që ta lësh sovranitetin e saj, pjesëshëm, për të bërë pjesë e bashkimit evropian. Së treti, do të marrim rastin konkret. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shqiptarët dhe Shqipëria e ka lëshuar me vullnetin e saj të mirë sovranitetin në pamundësi për të realizuar reforma të rëndësishme juridike, siç është reforma në drejtësi, ku de facto shqiptarët kanë pranuar konsulencat e ndërkombëtarëve, konsulencat e Shtetit të Bashkuara të Amerikës. Prandaj është thjesht një iluzion me prapavi plot dhe të qartë anti-amerikane për qëllime të saktuara politike, edhe ky konspiracion i sovranitetit se gjasma Shtetet e Bashkuara të Amerikës po nacionalizojnë sovranitetin me qëndrimet e tyre. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një shtet sovran dhe ata kanë të drejtë për shkak të interesave të tyre që kanë të bëjnë me rajonin dhe me Shqipërinë,
por edhe për shkak investimit të gjatë që kanë bërë ekonomik dhe politik në Shqipëri, të japin opinionet e tyre për raste të ndryshme, siç është rasti konkret i ambasadores amerikane, e cila ju bën një pyetje fare të thjeshtë votuesve shqiptar, dhe kjo është një pyetje legjitime dhe të kuptimit plot. Madje u kam shkuar edhe më tej. Po bëjmë një supozim sikur njëri nga personat non grata të shpallur tashmë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës do bëhi kryeministër. Atëherë, çfarë roli dhe çfarë impakti do kishte ky kryeministër që është non grata kur të mblidhej asambleja e NATO-s? Çfarë roli dhe impakti do kishte ky kryeministër i cili nuk do kishte drejt edhe nuk do ftoj kur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga Departamenti i Shtetit? Dhe kush mund tjetë e armën e Shqipërisë nëse ne drejtohemi nga një linjë politike e cila fatkesisht pas rënjes së komunizmit për herë parë tashmë ka një linjë politike, e cila politikisht dhe ndoshta jo drejt për drejt, por politikisht është anti-amerikane. Pra, ku do shkojnë shqiptarët me një linjë të tillë politike, kur ne tashmë jemi pjesë e proceseve mjaft të rëndësishme si që është NATO-ja, siguria për bashkët e rajonit, për më tepër që Shqipëria është e përfshirë në proceset të tjera të rajonit, që pa ndihmën e Shtetit Bashkuar të Amerikës, ne nuk mund kemi asnjë lloj suksesi. Qartë, qartë, sepse u ezaurua edhe pyetja e parë dhe do të kemi mundësi që të përgjigjemi edhe pyetjeve të tjera, sepse janë disa. Përsa i përket përballjes mes kandidatëve të Zotit Basha dhe Zotit Berisha, si e prisni këtë përballje datën e 6 marsit? Së pari, kanë qëndruar koren në qëndrimet e mija dhe janë qëndrime që kanë edhe një logikë juridike për të logikës politike. Sot, zyrtarisht, ka vetëm një parti demokratike, është ajo parti që cila ka vëzuar regjimin dhe është partia demokratike që është njohur dhe ka marrë pjesë në zgjedhje në 30 vitet e fundit, duke pasur sukseset, dështimet, të mirat dhe anët negative të saj, ku kryetari aktual Basha sigurisht ka bajtur dhe përgjegjësitë e tij personale për të kaluar në PD-s. Pra sot kemi vetëm një parti demokratike, ndërsa ana tjetër ne kemi një rrymë politike e cila nuk është konkretizuar në një subjekt politik dhe përpasoi duke mos u konkretizuar në një subjekt politik nuk mund të regjistrojë në KQZ me kandidatët e saj. Dhe për manovra politike ka pranuar që të regjistrohet dhe të marrë pjesë me logër një partie tjetër. Pra sot, ata që konsiderohen pjesë e partisë zumratike ose që duat konsiderohen për që si atë zyrtarisht për e pjesë e partisë zumratike, pas 30 viteve fatkesisht ju bëjt firë i demokratve që mos votojnë më logën e tyre, po të votojnë një logë tjetër, një parti tjetër, e cila për rasti tonë konkret, me çështë e vërteta, është një parti e sëmajtës dhe jo rrallë herë nuk është distantuar fare me të kaluar në komuniste, por për kundërzi në shumë festa të ati subjekti politik është festuar me fotografit e ishtë diktatorit e Berogja. Pra në këtë këtë vështrimu jam i bindur që partia demokratike do dalë fituas në këtë zgjedhje, sidomos unë pra shikoj që tre bashkitë do të fitohen nga partia demokratike, kjo për arsye historike, për faktin e keq menaxhimit dhe të keq qeverisjes së Partisë Socialiste të Tutje. Bashkitë të cilat do të jenë sipas jush? Unë mendoj që do jetë Shkodra, Dibra dhe Durrësi. Është dhe një kandidat tjetër shumë djalë i mirë dhe me mjaft vlera, ai Lushnjës. Do të jetë një BTE e fortë, por këto tre bashki unë mendoj që do të jenë të sigurta fituese për Partinë Demokratike. A mendoni se do të kemi tensione të razira mes mbështetësve nga ana e Zotit Berisha? Unë mendoj që trazirat dhe si thosh dhunimi institucioneve për interesa për shteti ka qenë një eksperiencë e së kaluarës dhe kjo eksperiencë ka treguar që nuk të shpije në asnjë lloj suksesi apo në asnjë lloj targe politike. Prandaj për të nevojës për të pasur me çdo kusht pushtetin ose për të rikonfirmuar pas datës 6 mars, besoj që pas 30 vitesh qoftë kasa politike dhe diku për më shumë shqiptarët janë tashmë të edukuar që dhuna dhe provokimet nuk janë çelësi një fitorje, por është vetëm vota e lirë e qytetarëve përmes një procesi të mirëfillt demokratik pa tjetërsimin e votës. Prandaj unë nuk mendoj që do të ketë trazira, nuk preston, domethënë mund të ketë dorsa aksidente sporadike, por jo që do ketë si thosh plan apo projekte për të bërë trazira gjatë këtij procesi zgjedhor për këto 6 bashkinë.
Të flasim për një temë të shumë përfolur këto ditë, siç është ajo e inceneratorëve. Si mendoni se do të vijojë hetimi për inceneratorët? A do të sjellë të dënuar të tjerë? Atëherë, Shqipëria, për fat keq, si sistem politik, ka kopjuar më së shumti sistemi politik italian. Kjo për shkak numrit të madh të subjekteve politike, për shkak të eksperimenteve të kodit zgjedhor që është përbërë. Por unë kam parashikuar diçka tjetër, që ato pasoja politike që kishte sistemi italian, besoj që pas 30 viteve konsumimi dhe pas 30 viteve, si thuash, mos koherencë në respektim të institucioneve dhe të demokracisë, unë kam parashikuar që Shqipëria është në prag në të një maksi procesi i ngjashëm atë të viteve 80, fillim viteve 90 në Itali, ku ja, ishin përfshirë gjukatës politikanë si përmarrës, të cilët ishin përfshirë në skema dhe në afera korruptive. Prandaj, unë i kam konsideruar dhe e të konsideruar përsëri që Shqipëria është pra një maksi procesi të ngjashëm. Normalisht të lloj ngjarjesh janë ngjarje jo të lehta, sepse tronditin sistemi politik ashtu siç bën edhe me përfundimin e Republikës parë në Itali, por janë procese të pashmangshme dhe vetë koha si konsumimi i gjatë i dikton se do të ndodhin dhe do të kenë përfundime të ngjashme me atë italian. Pra, unë mendoj se këto lloj ngjarjesh për te asaj që ne si qytetarë mund të njohim, por nga ajo që po dëgjojmë dhe nga ajo që po publikohet nëpër media, janë afera të mëdha korruptive dhe afera të nivelit lart korruptiv dhe të masivës madhe, asnjëherë nuk mund të kryhen vetëm nga një person apo nga disa, po është një sistem i tërë ku janë përfshirë shumë persona, të cilët sigurisht secili prej tyre sipas ligjit edhe sipas provave do të ketë edhe një përgjigje ligjore. Pra, shqiptarët nuk duhet ta aludohen që drejtësia nuk do të vendosë për atë që çka ka ndodhur në Shqipëri në këto vite dhe në atë që çka po ndodh në aktualisht. Pra, kemi zyrtarisht dy rrima, domethënë një ishte një klasë politike të korruptuar sipas asaj që thuhet dhe publikohet dhe sipas asaj që thonë Shtetet Bashkuara të Amerikës, që duan në çdo kusht të marrin përsëri pushtetin për qëndruar si thush, imun në përballë ligjit, por kemi edhe një klasë tjetër aktuale politike cila në përmjet korupcionit, si thuash, do në të zgjas jetën qëndrimit sajnë pushtet. Mendoj që duhet kemi durim, po si që kam theksuar dhe thekse për sëri, të janë procese që nuk mund diktohen dhe nuk mund realizohen vetëm nga një ose disa persona, por janë sistemet të tëra të ngritura me qëllimet caktuara korruptive. A mendoni se procesi non grata lidhet dhe me pjesën e hetimeve për inceneratorët? Jo, non grata nuk besoj se kanë në rast me inceneratorët, por mendoj që nuk dihet e largët ku procesi non gratave për gjithë persona që janë shpallur non grata në Shqipëri, mos ketë edhe efekte ligjore konkrete nga institucionet e drejtësisë më vonë në Shqipëri. Zoti Daci, edhe një pyetje të fundit, si po vepron sipas jush reforma në drejtësi? Reforma në drejtësi, ajo që është bërë në Shqipëri, është unikale, më e vështira që është bërë ndonjëherë në Europën Perëndimore, por duhet kemi parasysh që edhe rrethanat edhe aktualiteti i Shqipërisë nuk është i ngjashëm me rrethanat dhe aktualitetin e vendeve të tjera të Bashkimit Evropian apo të Europës Perëndimore. Është një reformë dhe si e tillë nuk mund të konsiderohej dhe nuk mund të jetë perfekte, por ajo për cilën ne bim të gjithë dakord ishte dhe është e domosdoshme dhe vetëm një rrugë që Shqipëria t'i kthehet shtetit të së drejtës dhe të pastrohet nga persona që në emër të ligjit ose duke keqpërdorur ligjin kanë abuzuar padrejtisht përmes pushtetit apo rrethanave të tjera në këto vite tranzicionit pafundshme të Shqipërisë. Qartë. Zoti Daci, ju falenderojmë që ndat komentet dhe mendimet tuaja me ne sot. Faleminderit edhe ju, ishte kënaqësi nga ana ime.